Bazuar në disa raporte të fundit, sëmundjet kardiake shënojnë shumë të vdekur në botë, po ashtu edhe në vendin tonë. Mjeku kardiolog në Spitalin Amerikan 3, doktor Edion Hajro, tregon disa nga faktorët kryesorë që shkaktojnë këto probleme dhe grup moshat më të prekura. Në Evropë, një studim që ka bërë Instati dhe Eurostati, Shqipëria është e 5-ta vendi 5 në Evropë për sa i përket vdekjeve nga sëmundjet kardiake me 53.6% të rasteve. Zemra është një organ jetik, dhe normalisht të gjithë sëmundjet e saj janë jetike që ndikojnë jo vetëm zemrën, por të gjithë organet e tjera. Ndër faktorët kryesorë që shkaktojnë sëmundjet e zemrës janë hipertensioni, tensioni i lartë i gjakut, është diabeti, është kolesteroli i lartë, është duhampirja, është gjenetika, janë stresi dhe jeta sedentare. Si grup mosha për meshkujt shikohet mbi 45 vjeç fillon rreziku i rritur për sëmundjet e zemrës. Kurse tek femrat deri në periudhën e menopauzës janë më të mbrojtura, kështu që mbi 45-50 vjeç fillojnë këto. Por në kohët e fundit është shtuar shumë kjo sëmundje edhe në moshat e reja. Që të parandalojmë dhe zbulojmë në kohë problemet e sëmundjeve të zemrës, doktor Hajro shpreh se është shumë e rëndësishme të kryejm check-upin. Patjetër, duhen bërë check-up, duhen bërë kontrole që sadopak të parandalojmë ose të paradiagnostikojmë këto sëmundje pa ato u bërë sëmundja e serioze sa të shkaktojnë mortalitetin tek pacientët. Për këto, një EKG është mënyra më e thjeshtë për fillimin e një check-upi. Kjo shoqërohet me një eko të zemrës dhe në raste kur pacienti ka ankesa, mund të shikojnë analizat e gjakut bashkë me një provë ushtrimore. Por sëmundjet e zemrës nuk janë vetëm ato sëmundje që shkaktohen nga bllokimi i enëve të gjakut ose sëmundja arteriosklerotike e zemrës. Janë problemet e valvulës, të pompës të zemrës ose problemet e aritmisë. Të gjitha këto kanë ato mënyrat e vet të diagnostikimit. Për të gjithë qytetarët e interesuar, Spitali Amerikan 3 ofron paketa të përshtatshme të kontrolleve kardiake. Kemi paketa për sa i përket kontrollit ose parandalimit të këtyre dhe në pacientët që pastaj paraqiten me sëmundje, 27-24 ne mund të kryet koronarografia urgjente, vendosja e stentit, gjithashtu kryet vendosja e pacemakerit, studimi elektrofiziologjik, që është një procedurë që kryet për sa i përket diagnostikimit dhe trajtimit të aritmive, gjithashtu mund të kryen edhe te vari ose e vari që janë procedura që kryen pacientët që kanë probleme me aortën e gjakut dhe janë procedura që kryen në të njëjtën cilësi me të gjithë botën.